Alma Kaçi, vajza e videos erotike me ish kryebashkiakun e Kuksit Safet Gjici në një rrëfim ekskluziv për Ora News. U shpres se kishte shkuar në zyrën e Gjicit, sepse kishte dëgjuar se ishte abuzues dhe do të bënte ato veprime që bëri në atë video. Motea jo shton se nuk ishte parafemër, por të tjerat kam frikë të denoncojnë dhe stepen. Viktima në këtë rast doli abuzues dhe abuzues si viktim. Unë jam një aktiviste për mbrojtjen e kafshëve dhe i mbroj ato. Vajtja në atë zyrë ndodhi sepse kisha dëgjuar se Gjici ishte abuzues dhe ai do të bënte ato veprime që bëri në atë video. Nuk e besoja në fillim se diçka e tillë mund të ishte e mundur. Fabula në fillim ishte një projekt. Hera e parë që shkova u prezantova, folëm për projektin, ndërsa ai krijoi afrimitet qysh në herën e parë. Mua më lat kuptoja se çdo gjë ishte e vërtet. Pas zgjedhjeve që fitoi mandatin, shkoi sërish atje dhe motivimi ishte për ta demaskuar një titull që abuzon me zyrën e shtetit. Unë nuk jam e para. Çdo femër atje sepse këtu kanë frikë të denoncojnë dhe stepen. Unë e mora guximin dhe e demaskova një njeri të tillë, thot Kaçi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.